Trupin I ambuloj dheu e vrasja ende mbetet mister. Liridona Murseli u varros 2 dit pasi u privua nga jeta në rrethana ende të paqarta. Dyshimet e para qenë se ato e vran grabitësit që I prin rrugën kur ishte në vetur bashkë me fëmijët dhe bashkëshortin. Ky I fundit, Naim Murseli, mediat nuk I deshin në varrim. Teksa babai I tij mohoi përfshirjen potenciale të djalit të tij në vrasjen e 30 vjeçares. Është të mërshme të manipulohet me kësi gjëra. Naimi e ka pagu qësa shpenzimit vla vetë marë me arë regullu veturën për më smërshit në borë. Unë e di sa ka dosh Naimi Liridona. Me gjitha të, krejt qartë nuk dijet se si Murseli arriti ta shpëtoj vetën e fëmijët, por jo edhe gruan. I ka gjujtë thmin pikerit edhe në gjuën në suedeze, I paska pa thonë ik, po mësa duket, është nga tru pak edhe me rribin e sigurisë. Vjeri viktimës ka një verzion që tashmë e ndjera, nuk deshi t'i lë plashkitësit, t'i marrin gjësendet me vlerë. Ka rezistu mi dërzu çantën e krahët. Aty ka pas qatë hola, një thunë konsiderush në tola. Ata nuk e di a e kanë ditë, po shumë a ka qenë mbi 3 euro. Edhe ja u kanë plaçkit gjitha telefona, stëriari. Të trënditur nga kjo vrasje mbetën familjarët e viktimës që kërkojnë nga organet e rëndit të hedhin dritë mbi rasin. Presim që këtë zbalët, sepse zbalët e kësa qështje që së sërë shpirtin e dy familjeve. Liridona Murseli u vratë të mërkurën broma në periferi të Prishtinës, dirisa u varës në Cërmjan të Gjakovës.